Kryeministri Edi Rama është nderuar nga presidenti francez Hollande me dekoratën e komandantit të urdhrit të legionit të nderit. Ky dekorim, i kryer jashtë kushteve normale të reciprocitetit, ju akordua kryeministrit Rama për meritat në forcimin e marrëdhënieve franco-shqiptare dhe politikën rajonale të Edi Ramës. Gjatë fjalës së tij në ceremoninë e dorëzimit të çmimit kryeministri francez, u shpreh se ky është një moment historik në marrëdhëniet mes Francës dhe Shqipërisë. Takimi i yni sotëm përbën një moment historik në marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Francës. Çdo kujt këtu i kujtohet prania juaj gjatë manifestimit të 11 janarit të 2015-s në krah të popullit francez, duke valbitur në humazh të karikaturistëve të vrarë disa ditë më parë të Charlie Hebdo's, lapsat tuaj me ngjyra blu të bardha të kuqe. Ju jeni një mik i madh i Francës, i bindur për domosdoshmërinë e forcimit të marrëdhënieve tona dypalshe, ju keni mbështetur gjithmonë projektet ekonomike dhe kulturore që kanë kontribuar në këtë afrim. Por edhe Franca ju është mirënjohëse për rolin aktiv që ju luani në favor të paqes dhe bashkëpunimit në rajonin e Ballkanit. Ju jeni i pari shef i qeverisë shqiptare që keni angazhuar me kurajo vendin tuaj në rrugën e pajtimit me Serbisë, dhe sidomos ja keni dalë në marrëveshje me homologun tuaj serb të ngrini një zyrë rajonale të rinisë që bashkon 6 vendet e Ballkanit perëndimor. Presidenti Hollande është në një vizitë zyrtare në Indonezi, por pak më parë pata një bisedë telefonike dhe më tha që t'ju transmetoi se është një krenari e madhe për të që të dekorojë sot një kryeministër të madh shqiptar dhe një artist të madh francez. Në fjalën e tij, kryeministri Rama u shpreh se kjo ishte një ëndër për të. Po e marr veten me vështirësi, pasi nuk e prisja një gjë të tillë. Sigurisht është më sa e mirëpritur. Ju falemderoj me gjithë zemër juve dhe gjithashtu edhe zotin president. Nuk e di nëse e meritoj, por është padyshim një nder i jashtëzakonshëm për dikë që mbrin në Francë si një artist i cili nuk kishte menduar kur se një ditë do të mbrinte në salonet e Francës së politikanëve dhe njerëzve të shquar. Dhe marrja e kësaj medalje është vërtet një ëndër. Një ëndër në fakt që ende nuk e kisha parë. Edi Rama është i pari kryeministri shqiptar që nderohet me këtë dekorat që nga vitet 30. Dhe i vetmi që dekorohet jashtë kushteve të reciprocitetit me iniciativë të vetë presidentit francez. Kjo gratë i është dhënë pak kohë më parë edhe shkrimtarit Ismail Kadare.